ndëruar demokrat të Durrësit. Ju përshëndes gjithë. Në Helsinki nga qytetet, ose më themi që qyteti më i bukur në Shqipëri. Por, të flasësh për Shqipërinë sot, që nuk di nga që fillosh. Nuk ka letër që mund të mbaj sot dhe të shkruaj hallet dhe problemet dhe shqetësimet e shqiptarëve. Ne kemi dëgjuar shpesh këtë shprehje që jemi krenarë që jemi shqiptarë. Këtë ka filluar të thotë dhe kryeministri i Shqipërisë që del me flamur, me daule, me këngëtar, me hengje, dikur i thoni dhe çengije, dhe feston në përrrugët e botës. Po për çfarë duhet të festojnë shqiptarët dhe të jenë krenarë shqiptarët? Të jenë krenarë shqiptarët që po ikin për lajnë botën? Që mund t'i është krenarë si kom kur nuk mbatë të fëmijë të shkutën? Që mund t'i është krenarë si për ministrë kur ti nuk është qenë do të nuk punëson do të vitë të të? Ku që ndonë të krenarë? Të krenarë jetë këtë në fëmë në një folklor. Dhe besoni sot për mua, më e dëmë se për Shqipërinë është folklori komtarë. Qdo thë? Dhe jesh patriot dhe komtarë, dhe da kishë do të Shqipërinë vëndi më të dhe da kishe shqiptarën dinjitos, dhe jo da kishe pastrues në Europë, dhe jo të dërgoja studentët, të infermierët, mjekët të rrugëve të botës që të hajnë që a bukë. Po kjo është Shqipëria sot. Edhe në kone komunizme, një tipar kishe që Shqipëria lullëzon. Lullëzon dhe vetëm bloku, për gjithë në Shqipëris është a bukë. Një pjesë tjetër ishte në përkambe dhe përqëndrimit, një pjesë ishte që asdi dhe vetë ku nuk ishte. Kjo është Shqipëria sot. Dhe të nderuar qytetarë kudo që na shihni, të ndërruar të bursat. Sot elementi më i rrezikshëm në shoqërinë shqiptare është ky folklori kombëtar, që këndoni, tundni peser flamuret dhe në fund ikni nga Shqipëria dhe lani Europën. Shërbeni Europës, lani pleqtë Europës, leni pleqtë tuaj dhe lani pleqtë tyre, rrini pa bukë në Shqipëri dhe hani çfarë bukë jashtë, kjo është Shqipëria sot. Dhe nuk ka asnjë element. Dhe nuk ka asnjë element me që krenarë. Themi të vërtetë, krenarë është kur ekonomia është nivellet e lata, kur ke një ushtri moderne, kur mbron Kosovën, kur fletë për shqiptarët, kur shqiptarët nuk t'i mbytë kush në detë, kur shqiptarëve nuk ja u grisë kush pashaportën. A kërë e krenarë. Kur shqiptarët rrinë me kënajsi dhe plakën me fitë të tyre, shiojnë nënën dhe babën e tyre, po jo qëkosht bësht talavak, jo qëkosht bësht furbe. Dhe një këshilë misore për gjitha ta që janë jashtë Shqipërisë. Mos u gënjeni nga ngjyrat. Shqipëria sot ka shifra të bazuara nga zyrat e tuajve, si në Gjermani, si në Itali, që krahasohet me sirianët, me popujt që janë luftë, me popujt që vriten e pritën. Kjo themi njerëzve të vërtetë. E rrezikshme e këtij kombi është folklori, është daullja dhe dajra, po jo në vendin e duhur. Ne duhet e kretë në shumë popull, njo. Populli ka përqësit e vetë. Shëqëria ka përqësit e veta. Që ka një kare kjo. Ka një njëri që s'ka parë historinë njërzikit që nuk ka e fit. Ka një njëri që figuronë të një fatë lohë. Figuronë me gjikë. Figuronë me një të të darë. Që është i përqësirë. Me narko trafik. Me trafikimin dërë kom parë të drogës. Ku i dërë fajtë? E tani kjo po dërë që po shpëton kom i shqiptar. Ky e shkatroj kom i shqiptar. Pse? Sepse e bëri qesharë. Një kom shkatrohet kur bëhet qesharë. Jo kur dono, kombi shqiptar sot rrugët po është bërë qesharak, deri sot ditë në flamure, hedh vallë, kur vendi vetë s'ka punë fare. Ky është njëri i rrezikshëm për Shqipërinë. Kështu që të nderuar demokrat, më mirë të themi gjërat në suçi që janë, të nderuar shqiptar, ne kemi sot pas 30 vjet, atë të sa vjet në rrugës komunizmi, kohën më të vështirë në Shqipëri. Ne kemi perceptimin publik. Media, e cila është elementi më kryesor në demokraci. Po thuaj se një pjesë e madhe është e blerë. Një pjesë e madhe ndërton perceptimin, informacion, si ku Shqipëria po lullëzon, Shqipëria po triumfon. Shqipëria është pa bukë. Shqipëria reale është pa bukë. Kjo njëri që takon sot në rrugë, do të gjejë një vend punë. Dhe vendin e punës nuk e gjen në shpinë e vetë, po duhet të jargavitet, të poshtrohet, të përçudnohet rrugët botës,
për të një çakë bukë vetë, dhe këtë bukën e ti t'ja që i pritët vetë. Kjo është Shqipëria reale. Shqipëria tjetër është për televizionë, ne për analistat paguar, dhe politika shqiptare sot nuk ka nevoj për recitime, ka nevoj për gjëra konkrete. Edhe u qytetar jashtë në Shqipëri, merë një seriozisht këtë situatë, kjo është situatë më e keqe në Shqipëri, është më e keqe se post-komunizmi, se një pjesë e ndërkombëtarëve, që deri kishin gjithë kundra komunizmit, sot e mbështesin. Jemi në një situatë shumë vështirë. Jemi në një situatë shumë vështirë. Duhet të organizohemi të gjithë. Duhet të qohemi të gjithë. Sepse banaliteti, turpi, e ka mbuluar. Dhe Shqipëria nuk ka korrupsion. Shqipëria ka projekt për të vjedhur shqiptarët dhe për të vjedhur Shqipërinë. Shqipëria vjedhet nga mëngjesi deri në darkë, vjedhet. Dhe nuk të merr kush drejtor në punë, nuk të merr kush punojës në punë, po nuk vjen. Dhe po nuk çove parë të shefit. Ky është qeveria e Shqipërisë. Projekt vjedhje, korrupsioni është diçka tjetër. Korrupsioni është favor. Shqipëria ka projekt hajduk. Dhe po ta shikoni, këta hajduk kanë dalë nëpër rrethe, do dalin nëpër Shqipëri, do dalin për diasporë me flamurë dhe me çengje. Për gënyrë shqiptarët, që këta po bëjnë kombe. Është mandati i tretë, më thoni, ka hyrë gjysma qeverisë të burë. Ka hyrë të gjithë të burë. Modeli bashkimin Shqipëri është modeli i hajdutëve. Është e vetëmja qeveri në kohë, që nuk u dzonë, ja thashtë në parlament ministrit Brëndshëm, edhe kryeministrit, të përmendi me emër bosat e drogës. Nuk u dzonë, sepse i përdorë në zgjedhje. I merë të gjithë ta gangsterat me para, i fut në përzgjedhje, që intimidojnë poblën e thjeshtë, shqiptarin e thjeshtë, i cili qohet në gjezë dhe në zi, ndërton jetën e ti. Një popull që bërzen fëmijët e vetë, nuk mund tjetë krenar. Një popull që ka quar fëmijët e vetë, të laj botën, nuk është krenar. Ai popull duhet të zgjohet, duhet të reflektoj, dhe të marrë një pis një ordiner, një maskara, prej leckas, edhe jo ramajtë. Ta shporë. Ju falenderoj dhe fitore gjithë.